35 Ligjit në atë 7/2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë në Republikën e Shqipërisë. Projekt vendimi kërkon shumë të cilësuar votash për miratim, pra 35 të gjithë anëtarëve të kuvendit ose të paktën 84 vota pro. Ju rikujtoj se Këshilli i Lartë i Prokurorisë me vendim numër 236 datë 14/11/2019 ka miratuar renditjen e kandidatëve për prokuror të përgjithshëm, si dhe relacioni shoqërues dhe ka përcjellë Kuvendi i Shqipërisë. Siç jeni ndjeni, kandidaturat janë ditur si poshtë: një Olsian Çela, dy zonja Arta Marku, tre zonja Fationa Memçaj. Për procedurën e votimit ka vetëm një kërkesë për mënyrën e votimit me elektronik, sigurisht votimi ishte i fshehtë. Dhe duan, si thash, 84 vota pro për miratim. Përgatitemi për votim të fshet për kandidatin e parë, Olsian Çela. Hapet votimi. Mbyllet votimi, 101 vota pro, 2 kundra, 10 abstenim. Nuk e di, kam pritur zoti Çela? Ha? Jemi gati. Atëherë vazhdojmë me pikën tjetër të rendit, si thash të fillim të votimit. Në mbështetje të nenit 36 të ligjit nr. 97/2016 për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë së Republikës Shqipërisë, prokurori i përgjithshëm para se të filloj detyrën bën betimin para kuvendit të Shqipërisë në ceremoni publike si pas formulës përsaktuar në ligj. Ftoj zotin Çela për të paraqitur për të bërë betimin. Formula e betimit është: betohem solemnisht se gjatë kryerjes detyrës do të qëndroj kurdoherë besnik kushtetutës së Republikës Shqipërisë, ligjeve në fuqi dhe do të respektoj rregullat e etikës profesionale. Betohem. Urime zoti prokurori i përgjithshëm. Tu mbyllet edhe seanca e ditës së sotme.